është një pyetje që thot fatkeqësit që janë shumuar kohët e fundit si tërmetet, pandemia, përmbytjet e tjerë, janë lajmëtare të fatkeqësive më të mëdha në të ardhmen apo janë si rrufe pritëse ndaj tyre. Profeti Muhammed alayhiselam e cek këtë parim nëpërmjet këtij hadithi. Qëndrimi i besimtarit, thot ai, është për t'u lavdëruar. Çdo vepër e besimtarit është për mirë dhe kjo gjë nuk i është mundësuar askujt tjetër veç besimtarit. Kur ndodh një gjë e gëzueshme, ai falenderon dhe kjo është një gjë e mirë për të. Kur përjeton ndonjë vështirësi, ai duron dhe kjo është gjë e mirë për të. Atëherë tërmetet, zjarret, përmbytjet apo çdo fatkeqësi mund të jenë kuptim plota në këtë vështrim të besimtarit. Por janë të pakuptimta për ata që janë të verbër dhe të shturdhur përballë gjuhës së ngjarjeve. Të gjitha fatkeqësitë duhen trajtuar si qortim dhe paralajmërim i Zotit për njerëzit e një populli ku godet fatkeqësia. Sigurisht këto qortime të veshura me petkun e fatkeqësive ndodhin në dimensionin e mëshirës për ne. Sado të këqija të duken në sipërfaqe, këto ngjarje janë pozitive në aspektin e rezultatit, edhe asaj çfarë fshihet pas pamjes së frikshme të tyre. Për fatkeq është e pamundur që gjithkusht ta konceptojë çështjen në këtë mënyrë, vetëse ky lexim nuk i përplaset në fytyrë njerëzve në kohën e goditjes së fatkeqësisë. Në kohën kur ndodh një fatkeqësi, shumë njerëz rishikojnë marrëdhënien e tyre me Zotin. Në atë çast kur shkaqet heshtin plotësisht apo edhe në ditën e vim, ata njerëz i drejtohen krijuesit të shkaqeve në një formë të tillë sa sekreti i unitetit shfaqet mes dritës së njësisë hyjnore. Nëpërmjet këtyre përmendjeve, njerëzit lidhen me një linjë direkte drejt Zotit dhe i flasin atij. Edhe sikur kjo lidhje të zgjas një çast të vetëm, ai njeri mund të arrijë në afrimitet të madh me Zotin nëpërmjet kësaj. Madje ai çast aq i vogël mund të bëhet shkak që ai njeri të fitojë parajsën. Për më tepër, si pasojë një fatkeqësie të caktuar mund të ndërmerrë nisma dhe veprimtari të ndryshme, qoftë popullore, qoftë administrative, për ndreqjen e shumë pikave që prekin jetën tonë sociale, si për shembull organizimi planimetrik, ndërtimet me matje të sakta, studimet e sakta të tokës dhe terrenit nga ana e inxhinierëve, kujdesi shëndetësor dhe higjienik, vigjilenca e mëtejshme e specialistëve apo akademikëve, vënien veprime institucioneve vullnetare dhe drejtuesve qeveritar. Në këtë mënyrë pra fatkeqësit bëhen barcet e të mirave që vinë si pasojë ndërgjegjësimit të njerëzve. Pra ndonjëherë Zoti ju ngul një gjem në këmbë në mënyrë që t'ju hap syrë dhe të mos shkeni gjemba të tjerë. Asnjë ngjarje që ndodh në univers nuk është rastësi. Frerët dhe çelësi gjithçkaje janë në dorën e Zotit. Çdo gjë është planifikuar sipas kompasit të tij të paracaktimit. Prandaj ngjarjet e ndodhura nuk duhen interpretuar për keq. Vellot e së mirës duhen zbuluar dhe duhet vazhduar lidhja jonë me Zotin duke e përdorur vullnetin gjithmonë edhe për mirë.